Mirë se erdhët, kolektiv i të nderuar, të dashur, mirë se erdhët. Do shkojmë në Itali, sepse për fat të keq shqiptarët tanë të suksesshëm nuk kanë ndënjur këtu, por kanë shkuar jashtë vendit. Dhe ky është rasti i Adelaida Matukës, e cila është kërkuese shkencore, duhet thënë vetmja e huaj në Universitetin e Bolonjës. Mirëmëngjes dhe mirë se erdhë. Përshëndetje, mirëmëngjes nga Italia. Kam përshtypjen se duhet bëjmë një korrigim këtu. Se kemi dhe një personalitet tjetër në Universitetin e Bolonjës, pak e njohun. Po. Quhet Ledi Shamko. Okej, atëherë pas kemi dy. Mund të kemi edhe më tepër, por mund të jetë vetmja e huaj si kërkuese shkencore në profilin e Zonës Matuk. Ekonomisë. Po, bra. E tham që ka studiuar në plot 20 universitete të botës. E kemi prezantuar kështu, sepse përveç se ka shëtitur për të ditur më shumë rreth kulturës së një vendi, ka shkuar edhe për të marrë dijet, ka shkuar për kurse të ndryshme, po që kur llogariten në fund fare, dalin plot 20 vend, apo jo? Po, është e vërtet. Eksperienca ime ka filluar rreth vitit 2014-2015 me një aplikim të rastësishëm në website-in e Universitetit të Vlorës për një program studimi Erasmus Mundus. Dhe aplikimin e kam bërë në ditën e fundit. Realisht nuk prisja as që të fitoja, por që fatmirësisht fitova dhe fillova eksperiencën time ndërkombëtare në Universitetet e Huaja. Dhe, po kolekt. Jo, vazhdo. Dhe i bie që ti ke bërë disa kurse, por deri në sa kohë zgjasnin? Janë kurse apo specializime? Që specializime? Atëherë, përveç e studimeve, janë disa kurse apo disa trajnime specifike me disa tema të caktuara. Kam bërë master në shkencor në Universitetin e Vlorës dhe pastaj ishte një kurs, një vjetor i ofruar nga Bashkimi Evropian, gjithmonë me burs. Pastaj në vitin 2017 fillova studimet e doktoraturës dhe ndërkohë përfitova një burs tjetër në Universitetin e South Wales në Angli. Përgjithsisht kanë qenë trajnime apo summer school, shkolla verore apo specializime të ndryshme që kanë qenë gjithmonë me grante apo me bursa të ofruara nga organizatorët. Tani, ne jemi të gjithë shqiptarë, domthonë, por aq më shumë për shembull po ti jesh nga Vlora që nuk mbarojnë pyetjet apo jo, domethënë, edhe ai sensi humorit është domethënë. Është vërtet. Po. Dhe ju merrni pikërisht me këto lloj studimesh të që kanë bënë me statistikat e mjekësisë, apo jo koleg, domethënë. Po, është vërtet. Janë shumë të nevojshme këto, ta skandalizojnë pak gocën? Po, ti themi që ata që kanë bërë vaksinën, 3 doza, si puna ime. Do vdesin. Po. Jo. Ma ka thënë Arniti. Ma ka thënë Arniti. Dhe e dyta që është më e rëndësishme, toka është e sheshtë. Kaq. Shiko, domethënë këto janë vështirësi më të mëdha. Po. Adelaide, nuk janë ato të krahasimit statistikave, të metodologjive të ndjekura për studime etj. Etj. Pra, jetojmë në terren ku po i kthehemi pyetjeve të cilat i konsiderojmë të mbyllura për sa gjëra, por po marrin goxha më tepër popularitet. Dhe ne që kemi bërë shkollë, Adelaide që ka bërë 10 fishin e shkollës tonë, të paktën me sa lexoj, ndjehet si peshku në pemë ndonjëherë. E kuptova. A mendon që mund, domethënë personat të shkolluar si ty dhe personat që kanë bërë trajektorën tënde të akademike të shkollimit mundet që në një mënyrë apo tjetër të ndikojnë pak edhe për vendin e tyre, pra ne na vjen shumë mirë që ti jep kontributin në si më thënë, në identifikimin, adresimin dhe zgjidhjen e problemeve që ka Europa, që ka Italia, po ne në Shqipëri, pse jemi kështu? E di si ishte kjo pyetje? Urdhro. Si emision dark. Faleminderit. Atëherë, pavarësisht kontributit tim këtu në Itali, unë jam përpjekur gjithmonë të jap kontributin për vendin tim. Kam pas qenë angazhuar me organizata jo fitimprurëse të ndryshme, me anën e të cilave me kolegen time Ariana Hoxha dhe me një mbështetje nga Ministria e Kosovës, kemi pas patur sjell student me anë të marrëveshjeve ndërkombëtare me Universitetin e Kamerinos dhe ministrive. Të njëjtin gjë kemi bërë edhe për studentët shqiptar, totalisht falas për gjatë këtyre viteve.
Kontributi do ishte më i madh, por që në vitin 2020-2021 un kam aplikuar në universitete të ndryshme në Shqipëri dhe fatkeqësisht për universitetet shqiptare nuk i plotsoja kriteret. Kështu që si ka mundësi kjo? Po mësoj çik më shumë, studio më shumë. Mos më zgjidhni në Universitetin e Bolonjës, pas 18 aplikimesh, fitova 2. Momentalisht u rrita edhe në grad, kështu që jam okay. Universitet komunist. Për vendin tim, kontributi për vendin tim mund ta jap në mënyra të ndryshme. Së fundmi kam hapur një faqe në Instagram që jap këshilla dhe sugjerime për studentët dhe fatmirësisht ndihem se jap kontributin tim edhe pse jam larg nga vendi. Më dhem pak të them të drejtën, por që në momentet që njeriu nuk ka zgjidhje, do përpiqesh që të ndërroj drejtime dhe të gjej një zgjidhje tjetër. Kështu që unë zgjedhjen për të kontribuar për vendin tim e kam gjetur, e gjeta. Dua të falenderoj vetëm një universitet në Vlorë, që nuk dua të bëj reklama, që gjatë periudhës që kam pas bërë aplikime, më suportoi dhe më tha që shiko se me kurikulumin që ti ke, mjafton që të marrësh gradën doktor, sepse presupozohej që duhet që të merja gradën, nuk e kisha marrë akoma titullin, dhe në qoftë se do futesha me titullin master shkencor, nuk është se do kisha ndonjë përfitim të madh. Dhe më thanë që merë gradën dhe ti je mikpritur në institucionin tonë, sepse je vlerështuar, ndërko që disa universitetet në Tiranë nuk i plotësoja kriteret. Kështu që unë kontributin për vendin tim po e japë. Jo, me që hape vetë të bisedë, ne nuk donim të ta thonim që në fillim bisedës, por dhe më sa po kemi rënë kontakt me ty dhe në redaksi e kështu, arritëm të gjithë unanim në përfundimin që ti nuk i plotëson kriteret për Universitetet Shqiptare, me thënë drejtë. Shumë, faleminderit. Po besoj do ke student shqiptar që kërkojnë ndihmën tënde në përmjet shillave që sepse dhe ata nuk i plotësojnë kriteret për Universitetet Shqiptare. E bukur atë marrë shilla nga dikush që nuk i ka pasur kriteret. Po duket, ty duket si njëri që i plotëson kriteret. Po dhe atë lajta po hak merret, jep këshilla shqiptarëve si ta lënë Shqipërinë. Dhe po akret kaq që sa vazhdon dhe si kërkuese shkencore në Universitetin e Bolonjës. I cili nuk ka nam të mirë, apo jo? Jo, shme i vjetrin e Europë, shme i vjetrin e Europë. Punë e madhe, dhe me se shef sa gjërat vogla dhe ti. Imagino pas taj të shkosh të kërkosh dije diri në Indi, Afrikë, po të stoje. Po, pra, ti kështë të në këtu, ti toni me me ataq. Si ka qënë kjo eksperiencë? India dhe Afrika kanë qenë çmenduria më e madhe që kam bërë në jetën time. Në Indi kam pasqen për një program të financuar nga një shkollë atje, ka pasqen një muaj, çdo gjë e paguar, madje kam pas dhënë leksione, kam qenë ende studente, edhe kam pas dhënë leksione për kulturën shqipe, për vendin, edhe ishte diçka shumë e bukur sepse ata e njihnin edhe identifikonin Shqipërinë me Nën Terezën dhe jam ndjerë vërtet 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 krenare. Ishte diçka që ja sugjeroj çdo kujt, çdo studenti, jo vetëm për të vajtur në Indi, po që të provoj gjëra dhe të rrezikoj, sepse në fund të fundit do t'i ndjesh përfitimet, do t'i ndjesh avantazhet me kohën. Shikon, do kur ikën në Afrikë bëre vaksinën malarës? Po, kam pas bërë, madje është diçka për të qeshur. Kam pas bërë vaksinën, i thonë të ethes të verdh. Dhe kam pasardhur në Tiranë 2 herë për atë gjë dhe kam qënë e vetëmja që më duhet të prenotoja vaksinën më përpara, ma dhe ishte për të qeshur se nuk e prenotonin, të gjitha i bënin në Itali dhe unë kam qënë e vetëmja që e kam prenotuar vaksinën. Edhe nga Italia për të bërë këtu, dëmën. E kam bërë në Shqipëri. Po. Një nga këta sulmusit e Fiorentinës, është me malare, u këthy nga Kupa Afrikës, doli dhe kampion, me bregun e Fildisht. Tani, unë ka pas bërë kurim, po thuaj se një muaj, për para se të veja, për gjatë kohës që isha atje dhe kur u ktheva. Ti ke probleme, ti ke bërë vaksinën e malarisë, ke bërë të vaksinën e COVID, dhe më të ke... Të ke një diçka që besoj ruan, sepse para pak kohës ishtë pëtoj edhe vdekjes. Qëfar ndodhi që makina u bërë kurthi ytë? Sepse në një postim të ndin, për vetë se ti na prezentoj, le të themi me sukseset tuaja,
na kishe treguar me disa fjali të shkurtra dhe një pjesë tjetës tënde, pra një aksident ku ti mbete e bllokuar mes dy makinave. Dhe qytetarët kishin thënë që nuk e di si ke dalë gjallë nga ai vend. Po, është e vërtet. Aksidenti është diçka që më prek emocionalisht, sepse ka ndodhur së fundmi dhe kam përjetuar shumë realisht. Ndodhi në datën 22 dhjetor, sapo kisha lënë vajzën nga shkolla dhe u ktheva në një kryqëzim për të marrë diçka. Dhe pa pritur, pasi kisha përfunduar 80% të manovrës, dëgjoj vetëm bum në pjesën e djathtë të pasagjerit. Dhe makina ime, zonja që më qelloi, bëri që makina ime të spostoi pothuajse 1 metër në anën e majt dhe makina ime goditi një makinë tjetër. Pra Angela e bllokua në të dy anët, shpërtheu airbagu dhe nuk mbaj mend asgjë. Mbaj mend vetëm njerëz që po më vinin dhe po më thoshin që nëse jam mirë, nëse kam nevojë për ujë. Mbaj mend vetëm që i kam thënë që merrni ambulancën edhe papritur e kam gjetur veten në ambulancë në një spital këtu në Imola, në një ndër në spitalet më të mëdhenj. Ishte diçka që të bën të kuptosh vërtet se sa e rëndësishme është jeta, edhe se sa e rëndësishme, se sa rol të rëndësishëm luan dashuria e familjes apo e personave që të duan vërtet apo janë të motivuar nga ty, kanë një ndjenjë pozitive ndaj teje. Pa të lëndime? Po, pata lëndime, fraktura jo, por kam pas patur shembje në kokë, në qafë, shtyrë kurrizore, legeni dhe pjesa e gjurit. Jam ende duke bërë fizioterapi, u bë pothuajse 10 ditë, 15 ditë që kam hequr edhe qaforen dhe protezën e gjurit. E paske kaluar Krislindje, Vitri, Befana, i paske kaluar në një... Dhe mbi gjitha pa faj, besoj, apo jo, faj ka qenë i zonës që ka goditur, ishte çështje semafori, apo pa kujdesi në rrug pa semafor? Ishte çështje pa kujdesi e nga zonja, sepse limiti ishte 50, po që zonja ka qenë me minimumi 100-110 dhe nuk ka pas mundësi asë që të frenoj. Do me thënë, makine saj ka prishu karocerin e makines time dhe ka hyrë brënda në pjesën e pasagjerit. Pas ka bërë aksident të rënd. Po, unë mendoj që të kam mbrojtur dikush. Angel, dhe besoj që është vlla yt që fatkeqësisht ka humbur jetën në mënyrë të papritur dhe parakoshme. Po, është e vërtet edhe 2-3 ditë pas aksidentit e pash edhe në ëndër. Kisha kohë që nuk e shikoja, po që e pash edhe në ëndër. Nuk më tha asnjë gjë, e pash vetëm duke vrapuar dhe ishte në djersë që të më ndihmonte mua për atë çfarë më kishte ndodhur. Si e humbe vëllain tënd? Vdekja e vllait ka qenë diçka që ishte e paparashikuar nga unë, nga familja ime dhe çdo antar i familjes time. Një vdekje e papritur, temperaturë 43 dhe vdish në duart e mamit dhe të babit dhe kaq. Ça moshe kishte vllai? 24 vjeç. Ka qenë shumë mirë. Wow. Na vjen shumë keq, janë gjëra që shumë faleminderit. Ngushëllime, por nuk e di, jeta është e çuditshme dhe ndonjëherë gjërat të trondisin edhe kur tregon në vetën e tretë, pra edhe kur të nuk të ndodhin ty. Gjithsesi, treguam disa momente të larta, të lumtura, të gëzuara të jetës tënde, treguam edhe disa momente jo dhaq. Unë them që ka kaluar duke u marrë me thashë theme. Po pra, do ta mbyllim përsëri duke parë tregosh një herë pjesën e shndritshme të jetës. E pra, do më çik në thashë theme, domethënë cili është ai që ti pastaj zgjodhet bësh familje e kështu me radhë, sepse ti e përmendën familjen apo jo? Po, është e vërtet. Bashorti im është italian. A, pa atëherë si plotson kushtet, nuk i plotson kushtet për universitetin shqiptar. Jo, madje po e bëj që të mësoj shqip edhe do t'i jap provat sepse po e mësoj që të thot qyqja. Qyqja. Okej. Si mund ta thot një italian qyqja? Uroj që mos ta thot me dialekt të Çamërisë. Jo, do ta mësoj me dialekt lab. Me dialekt lab. Shumë mirë. Adelaida është dhe mama e një vajze, nuk ka pranuar që ta bëj publike ose ti postoj foto, por që thot shpesh dhe në shumë postime që i hyn hak pak. Se mungon, nuk është se shpenzon shumë kohë me të
e ke mbajtur paksa të fshehë dhe nuk e tregon. Mos më thuaj që ke frikë se mos shqiptarët ta marrin sysh, ha? Ne besojmë se edhe ja vendos, pavarësisht se je. Është pjesa që me këtë progresin e fundit të teknologjisë, jo TikToku, jo këto, po i shikojmë im dëshmitar tani çfarë po bëhet me këto gjërat këtu online. E qartë, e qartë. Edhe mendoj se është e drejta e saj edhe privatësia e saj të vendos kur të rritet në qofë se do që të bëhet publike. Kjo është e gjitha thjesht. Ajo frika e nënës e mëmësis për të mbrojtur, kjo ka qenë e gjitha. Por që është e drejtë, ndonjëherë ndihem në faj sepse përpiqem të gjej balancën nëpërmjet punës me studentët, nëpërmjet punës në universitet, shtëpisë, kohës me të, dhe ndonjëherë ndihem në faj sepse ndoshta mund të bëj më mirë apo ndoshta mund të shprenzoj më shumë kohë me të, por që përpiqem gjithmonë dhe i kam vendosur vetes një limit personal që pas orës 6 jam e disponueshme vetëm për familjen dhe për të shpenzuar kohë me familjen, kështu që mundohem, përpiqem. Tani, goca ngjan nga ne apo nga ata? Goca ngjan nga ata. Okej, domethënë duhet. Po goca dihet që marrin nga familja e babait, por shumë mua më thonë që jam kopja e gjyshes nga ana e babait. Kopja e gjyshes. Po. Edhe për gocën tjetër. Edhe hallës. Edhe gjyshes e dhamin gjujet kur më shih. I dhim në sekretë se ndjes pas nuk jeton më. Por besoj vajzës si ke mësuar shqip, ha? Po, vajza kupton shqip, ka vështirësi sepse dëgjon edhe italisht të kohës, po që vajza kupton të gjithë shqipen edhe ndonjëherë edhe i mikson të dyja gjuhët, italisht të shqipen. Tani, basi ti mësojmë bashortit të shprehen qyqja, cilat janë fjalet lënjate që do ja mësosh? Për shumë shprehet fraziologjike, për shumë një shprehe shumë e famshme është ajo që ka lidhje me udhët. Jo, jo. Març. Udhët. Març. Març udhët. Jo, jo, març udhët është varianti soft i shprehjes vërtet. Jo, kolekta, të lutem shumë se. Jo, po do të mësuar, domethënë tani do shkojmë lor, domethënë ja udhët. Jo, pra sysh apo ja. Ajo që kishte shpjegim shumë të gjatë kështu, etimologjik, nuk e dërguar ti. Është qartë, është qartë. Do tani pastaj Adelaida, ta shohësh dhe ti. Të ngacmon kolegu, po. Që të jesh, që të jesh lonja dhe që të jesh lap, duhet të dish me patjetër o motra. O motra patjetër, o patjetër. Është gjëra që duhen mirë. Ai po e fillon të përkthyer o sorella, ndemi. Pastaj do kaloj ta përkthej. Përfshi edhe theksin atë dialektin napoletaze, është nga Napoli. Napoli. E pa mi, atë ti e paske gjysëm të gatshëm. Kopras nuk janë ta? Napule? Janë si ne, nuk kanë lidhje fare me Italinë. Napoletanët nuk janë italianë, do më zimbas mendimin tim. Janë si puna jonë. Pak të rëmujshëm, janë gjithmonë në vijit e ligjit, herë pasere kanë qeft a thyje në të, por janë si puna, janë dhe njerës detit. Do më duhet me... Êshtë e vërtet. Me gjitha të, unë zbavita shumë. Edhe, unë ishte biset shumë e bukur. Dhe të roj gjithë mirat dhe shumë për gjafime. Shumë të falja. Shumë. Gjithë, mos e aro që ti nuk i plotëson kriteret për investitet shqiptarë. Njërë ju dhëtë i pranoj dështimet e veta njetë. Do të mësosh edhe që i këbëje dhe post doktoraturën se nuk i djetë. Edhe sa më shpejt ti pranojsh dështimet e tua njetë, aq me qetë dhe jesh njetë. Apo jo, më nuk e vetëm, ja, që nuk i plëtson këto kriteret. Miru pafshi, me dashur, gjithë mirat. Falenderojm shumë edhe për kohën që na kushtove. Kalofshi mirë, miru pafshi. Pas pak, do jemi me Enerisin. Enerisin, kur e takova pak më parë, kur i ku la një erë shumë të bukur, shumë të mirë pas. Intera parfum. Parfume të veçanta, parfume të veçanta, me shien e orientit. Ti the që s'po qyën parfumet? Po, kur i këte pak, bëhe shumë e ëmbël, shumë e mirë, basë mund të vishë dorë nga këto parfumet që përdojë. Jo, kolegë, të nërisit ju e. Pas pak me Enerisin. A i ka ardhur në gojtë ujkut.